Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro i shoqëruar edhe nga kryebashkiakja e Gjirokastrës Zamir Harami ka ndjekur nga afër punimet për realizimin e fasadave të objekteve në lagjen 18 shtatori. Ndërhyrja individuale por edhe ndërtimet e para viteve 90 kanë transformuar tërësisht këtë pjesë të qytetit. Sipas ministres Kumbaro, vetëm në pjesën e poshtme të qytetit po punohet në 137 objekte ku qëllimi është rikthimi i identitetit panoramës së qytetit, e cila natyrisht do të gërshetohet edhe me ruajtjen e identitetit të qytetit të gurt. Shqetësimi joni përbashkët, por shqetësim edhe i banorve, shqetësim edhe i bashkisë, edhe i qeverisë, ishte për të krijuar në Gjirokastër atë që duhet jetë unikale, jo vetëm tek pjesa e vjetër, por në gjithë ansamblin e qytetit. Pjesa e re, ju e dini siç e dim gjithë, është një pjesë e cila ka psuar ndërhyrje deformuese, do thoja, në 30 vjetët e fundit, duke krijuar një mungesë ekuilibri midis qytetit vjetër edhe pjesës së re të qytetit. Gjithë ideja është për të krijuar në qytetin e Gjirokastrës tre nivele: qendrën e vjetër historike me ngjyrën karakteristike gri të gurit, pjesën e ndërtimeve të reja në një ngjyrë më të zbehtë, zota quaja të bardh për t'ju përgjigjur kështu gjithë shqetësimeve që mund të kenë banorët e Gjirokastrës, pra është një ngjyrë e hapur e gris, dhe pastaj shtresa e tretë do të jetë ajo që na ka falur natyra, që është gjithë relievi i malit. Qyteti Gjirokastrës me gjithë rrethinat e veta duhet të jetë ashtu sikurse e kemi programin e qeverisë, një kryeqendër e turizmit. Si e tillë, çdo ndërhyrje që bëhet ka dy qëllime: një urbanizuese, lehtësimin e jetës dhe sidomos rivlerësimin e pronës së çdo gjirokastriti, dhe dy rivlerësimin e saj dhe rikualifikimi si një qendër e rëndësishme turistike. E njëjta pamje ofrohet edhe në zonën muzeale ku po punohet në fasadat e objekteve, kryesisht ato pranë qafës së pazarit, e cila padyshim është dhe zona më e rëndësishme e qytetit të Gurt, pjesë e trashëgimisë botërore UNESCO. Vlera e këtij projekti kap shifrën 2.4 miliard lekë dhe afati i përfundimit të punimeve është 6 muaj.